Dër i cili përbët edhe nga ta... I duket si kur indjen, zërat e djamëve dhe burit duke e thirur. Këtë ndjesi, Ferdoni e Qerkezit ja ofron shtëpia që e ka shëndruar në muze e ku i ruan të gjitha gjësandët e familjarve të zhdukur 20 vjet më parë. I këm zonat, si bashkëshorti që më kanë thirë done, të mi të më kanë thirë hap, me zonat të tyre, 20 vjet, dikuj mi thonë muarjev, unë i këm në përvesh që i ndigjoj. Nëna nga Gjakova, po ndjehet e shkatruar për Brenda, që ende nuk gjetën dënimin, ata që rëmbyen pesë anëtarët e familjes në marsin e 1999-ës. Ajo është e sigurt që dy serbët, Dragan Rakic dhe Vuk Mirković, janë fajtor të zhdukjes së tyre. Ky i fundit kishte mohuar ditë më parë se një familje në Qerkezi. Njëjtë thot edhe për Rakicin. Qisin e Dragani, do të mi gjithë mi ditë qyteti Gjakosa, e konë Gjakova, ka në me Shqiptar, kemi hongës, kemi pas, në dojnë që daptore, e shku ka në hongës për ditë, bo, edhe s'kam pagu e sa hecë, si Voki, ashtu dhe Dragani. Për drejtësinë e vonuar, lënë faj edhe institucionet që nuk bën asgjë për të zbardhur fatin e të pagjeturve në vend. Kërë gjithë ka levis, për na nonat dhe shëqatë të të nonat që kemi levis, këtë procesin tonë e kemi shtu i për para, për mi ka dzu botë e shaka bërë të na. Në intervistë në Blitz, Qerkezi shprej dhe gatshme që për tragedi në humbjes së familjarëve të saj, të dëshmoj gjithë andej në përbot, ashtu si që mundësua Vasfije Krasniqit, grua së dhunuar gjatë luftës që foli në Kongresin Amerikan. Shkroman, e që 5 vjetë,